Për shëndetje ndëruar të reshkuar, zotimi së bashku me lajmet këtu në televizorin Skan. Në mbledhjen vjetore të Bankës Botërore dhe Fondit Monetar Ndërkombëtar, guvernatori Gjergj Seko shpreh se Banka e Shqipërisë do të implementojë një sistem pagesash të shpejta që është kloni TIPS i sistemit evropian të pagesave të shpejta. Përfaqësuesit e Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Bankës Botërore kanë inkurajuar Bankën e Shqipërisë që të kryejë monitorimin e vazhdueshëm të rrezikut të kredisë bankare, të kursit të këmbimit dhe të normës së interesit. Gjatë mbledhjeve vjetore të këtyre dy institucioneve, guvernatori Seko është shprehur se Banka e Shqipërisë po bashkëpunon ngushtë me Bankën Botërore dhe Bankën e Italisë për zhvillimin e mëtejshëm të sistemit të pagesave, për të ofruar pagesa të shpejta që kryhen në kohë reale me një siguri më të lartë dhe kosto më të ulët për qytetarët. Me Bankën Qendrore të Italisë zhvilluam takime lidhur me implementimin e një sistemi pagesash që është kloni i TIPS-it, sistemi europian i pagesave për pagesat e shpejta të kryera brenda territorit të Republikës Shqipërisë. Në këto takime, së bashku me guvernatorët e vendeve të Ballkanit Perëndimor, ne koordinuam punën në mënyrë që të gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor së bashku me Shqipërinë të implementojnë sistemet moderne të pagesave të përdorura sot në Eurozonë. Sipas tij, modernizimi i sistemit të pagesave dhe digitalizimi i sistemit bankar krijojnë kushtet për një zhvillim të mëtejshëm të produkteve bankare dhe ulje të kostove për konsumatorët. Përfaqësuesit e FMN-s dhe Bankës Botërore kanë përgëzuar vendin tonë për progresin e bërë në drejtim të zhvillimit ekonomik, për çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian për grup kapitullin e parë, si dhe për vlerësimin e ekonomisë shqiptare me bënje pozitive nga agjencia Moody's. Së shpejti vendi ynë do të ketë një regjistër për kthimin e garancive shtetërore, ndërkohë që dhëna në regjistër do të përdoren për mbledhjen e huave të akorduara. Qeveria ka vendosur krijimin e regjistrit për kthimin e garancive shtetërore për mbajtjen, arkivimin dhe përditësimin e të dhënave të garancive e mbledhjen e të gjithë dokumentacionit dhe raportimeve të huadhënëve. Referuar vendimit të botuar në fletoren zyrtare, regjistri për kthimin e garancive shtetërore, sipas dhënash, funksionon, administrohet dhe ndërvepron me bazat e tjera të dhënave në përputhje me rregullat e legjislacionit në fuqi. Të dhënat që përmban regjistri për kthimin e garancive shtetërore ndahen në të dhëna parësore dhe dytësore. Ndër të dhënat parasore për menaxhimin e garancive shtetërore do të konsiderohen kodi identifikimit, produkti për shkrim veprimi, data e pagesës, shuma e disbursuar, statusi i kësit të principalit, data e shlyerjes së pagesës, principali, përqindja e mbulimit të principalit, interesi dhe masa e mbulimit të interesit nga garancia stoku, dokumentacioni në formë PDF-je, të dhënat të lidhura me pasuritë e lëna si kolateral apo të sekuestruara, kthimet e garancisë nga huamarrësit. Të dhëna dytësore për menaxhimin e garancive shtetërore do të konsiderohen të dhëna për subjektin apo personin fizik ose juridik, siç është NIPT-i, të dhënat për gjenialitetet e individit, numri personal i identifikimit të subjektit apo të personit fizik, të dhënat e regjistrit tregtar për datën e regjistrimit të subjektit, emrin, numrin unik të identifikimit të subjektit, llojin e shoqërisë tregtare, të dhënat e identifikimit të themeluesve, të dhëna lidhur me pasurinë e luajtshme dhe të paluajtshme, mbi statusin e kredisë në bankat e nivelit të dytë, dhe të dhëna për statusin e pagesës së sigurimeve shoqërore. Të dhënat e mbledhura nga regjistri do të përdoren për mbledhjen e borxhit, menaxhimin e skemave të veçanta të garancisë së huaz, kthimin e garancive shtetërore të huaz, kthimin e huave dhe nënhuave të dhëna nga ministri përgjegjës për financat, verifikimin e aftësisë paguese të subjekteve huamarrëse, për të cilat është kryer pagesa e garancisë në secilën prej skemave të garancive të miratuara të huave dhe nënhuave, të dhëna nga ministri përgjegjës për financat. Përpunimi i analizave statistikore, identifikimi dhe raportimi në kohë reale të dhënave, lidhur me kredimarrësit apo nevojat të ndryshme të procesit të punës. Shqipëria kryesor në Ballkanin Perëndimor me një nivel të lartë performancës në kapitullin e prokurimit publik, ndërkohë që sipas drejtoreshës së agjencisë vlerësi maksimal merr pikërisht kuadri ligjor. Kryeministri Edi Rama në podcastin e radhës Fokus kishte prokurimet publike se si kanë avancuar në kuadër të çeljes së negociatave me Bashkimin Evropian, ku ishin për diskutim drejtoresha e Agjencisë së Prokurimit Publik dhe kreu i Komisionit të Prokurimit Publik. Në pozicionin e përbashkët të BE-s, quhet pozicioni përbashkët të 11 tetorit, në kapitullin e prokurimit publik, Shqipëria konsiderohet me një nivel të lartë për afrimi dhe është një nga pak fushat ku ne konsiderojmë një nivel të lartë për afrimi, që do të thot me një nivel të lartë performanse në fushën e prokurimit publik. Dhe çfarë do të thot
që në fushën e prokurimit publik, raporti i Sigmas për Ballkanin Perëndimor e klasifikon Shqipërinë në vendin e parë dhe me një diferencë, me thënë të drejtën, prej 10 pikësh nga vendi i dytë. Por cilat janë progreset që ka bërë Shqipëria në aspektin e prokurimeve publike? Ky është vlerësimi që Sigma bën çdo 4 vjet për vendet e bashkimit e Ballkanit Perëndimor si një raportim, pra si një analizë e sistemeve të administrasë publike dhe fokusuar në prokurim publik në të rast, dhe analizon 5 komponentët kryesor në të. Komponenti parë është kuadri ligjor. Në këtë kuptim, konsiderohem në nivellet më të larta, krasur malnezit. Nga në tjetër, ajo që vlerësohet është kuadri administrativ, kuadri institucional. Dhe ne kemi kuadri institucional që vjen në të njëjtën linjë me Bashkimin Evropian. Një ndër problematikat që prej vitesh kanë shoqëruar prokurimet publike ka qenë ankimimi, por cilat janë disa nga efektet e digitalizimit? Nga viti 2010 deri në vitin 2020, megjithse prokuria publike zhvilloheshin në rrugë elektronike, zinxhiri i ankimit administrativ ishte jashtë rrugës elektronike. Dhe jo vetëm që digitalizuam me një sistem të ndërlidhur me sistemin e Albanisë për digitalizimin e ankesave, por gjithashtu përkthyer në detyra digjitale çdo detyrë të parashikuar nga ligji si për operatorët ekonomik, ashtu edhe për autoritetet kontraktore, ashtu edhe për komisione prokurim publik. Në aspektin buxhetor dhe financiar, si rezultat i matjes së sistemit elektronik, nga fondi limit dhe fondi përfituar, ka një rritje të kursimit nga 8-9% në 15% dhe e përkthyer në vlerë monetare, janë kursyer buxhetit të shtetit rreth 1 miliard euro. Ndërtimi i bujësia, por edhe minerat janë sektorët më të dyshuar për në deklarimin të përhapur të pagave në vendin tonë, ndërkohë që Ministri i Ekonomisë në strategjinë e re për sigurinë në punë planifikon që këto sektor të nështrojnë kontrollave të thelluara. Ndërtimi, bujësia, minera dhe transportit do jetë fokus i kontrollave për pagat e nëndeklaruara. Në strategjinë re për sigurinë në punë 2024-2030, fenomeni i nëndeklarimit të pagave dhe tregu i punës në përgjësi planifikohen të nështrojnë kontrolleve të thelluara për të dhënë fund evazionit. Në dokument thuhet se sektorët që kanë numrin më të lartë të aksidenteve si ndërtimi, minerat, bujësia dhe transporti do jenë në fokus të kontrolleve dhe inspektimeve të detajuara me qëllim garantimin e sigurisë në punë. Në total, gjatë vitit 2023 u regjistruan 168 aksidente në punë, 30 me pasoja fatale për jetën, ku shumica ishin në sektorin e ndërtimit, industrinë prodhuese e minjera. Inspektimet do të bazohen kryesisht në teknologji me synim ngritjen e një sistemi digjital për të dhëna përshëndetje në punë, si dhe për të marrë sinjalizime për mos respektim të kushteve. Vënien e zbatimit sistemi digjital të dhënave përshëndetje në punë do të qartësoj dhe da bëj me efikas procesin e menaxhimit dhe analizës të dhënave të pacientit për mjekët e punës. Ky sistem do të lehtësoj diagnostikimin efikas të sëmundjeve profesionale, duke çuar në ndërhyrjen dhe trajtimin në kohë të problemit. Për më tepër, do të mundësonte monitorimin e rreziqeve dhe tendencave në mjedisin e punës për çështjet e shëndetit në punë, duke ardhur në ndihmë politikbërjes bazuar në të dhëna, thuhet në strategji. Tjetër fokus thuhet se do të jetë edhe goditja e fenomenit të nëndeklarimit të pagave. Sektorët të cilët janë veçanërisht vulnerabël ndaj informalitetit janë bujësia, tregtia me shumicë dhe pakicë, ndërtimi ku dhe nivelet e punësimit informal njohin përqindje të larta si mbi 84%, thuhet në strategji. Luftën ndaj nëndeklarimit të pagave qeveria thotë se ka nisur që më 1 tetor 2024 dhe nuk do të ndalojë derisa bizneset të reflektojnë e të deklarojnë pagat reale të punonjësve. Ndërkohë, administrata tatimore në vendin tonë ka shtyrë dhe në datën 20 nëntor detyrimin e bizneseve për deklarimin e të dhënave të pronësisë. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve bën të ditur se vendosi shtyrjen e afatit të dorëzimit të dhënave të pronësisë dhe kontratës së qiras për vendin ushtrimit të aktivitetit ekonomik në e-filing deri më 29 tor 2024. Sipas tatimeve, kjo duke marrë shkas nga pyetjet dhe kërkesat e tatim paguesve përcjell në kanale zyrtare të komunikimit. Shtyra bëhet për të dhënë më shumë kohë bizneseve që të përmbushin këtë detyrim. Administrata tatimore bën gjithashtu me dije se gjatë këtyre ditëve do të vijojë punën për përmirësimin e modulit për ta bërë më të thjeshtë deklarimin për tatim paguesit, ndërkohë që ata vetë do të duhet të përditësojnë informacionin e kërkuar. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve ka publikuar edhe hapat që duhen ndjekur në përditësimin e të dhënave.
Depozitimi apo vërtetësimi këtyre të dhënave nga llogaria personale në e-filing duhet të plotësohet nga çdo tatim pagues për adresën kryesore si dhe çdo adresë sekondare nëse ka. Ky informacion shërben për llogaritjen e saktë të tatimit në burim, si dhe për kryerjen e mundësisë për parambushjen e deklaratës së të ardhurave personale për individ subjekt deklarimi. Depozitimi të dhënave, si më lart përmendur, bazohet në kërkesat e ligjit numër 9920 i datës 19/5/2008 për procedurat tatimore në Republikën e Shqipërisë, njoftuan tatimet. Bashkit kanë mbledhur afro 61 milion euro nga taksa e pasurisë në 9 muaj, duke të kaluar dhe planin e të ardhurave se takon 9 muajve të parë të këtij viti, ndërkohë që ndikim në këtë performancë ka pasur rritja e sipërfaqeve ndërtimore në të gjithë vendin. Bashkit kanë pasur performancë pozitive në mbledhjen e taksës së pasurisë. Të dhënat zyrtare tregojnë se përgjatë periudhës janar-shtator 2024, 61 bashkit në vend kanë arkëtuar 6 miliard lek apo afro 61 milion euro, shifra më e lartë e dekadës së fundit. Në raport me të njëjtën periudhë të vitit 2023, taksa mbi ndërtesat ka furnizuar njësiteve qeverisës vendore me afro 14 milion euro më shumë, duke shënuar një rritje me 30.7%. Ndërsa në raport me planin 2024 për 9 mujorin, ka pasur një kapërcim me 4.2% më shumë se sa ishte parashikuar. Nevoja për më shumë të ardhura dhe domosdoshmëria për të shlyer stokun e detyrimeve të përpambetura, por edhe afrimi i zgjedhjeve të përgjithshme, ka bërë që bashkitë të japin më shumë vëmendje vjeljes së taksës mbi ndërtesat, ndonse ende nuk ka nisur aplikimi i taksës sipas vlerës së tregut. E thënë ndryshe, në 9 muajsh ka përcyer plani vjetor i mbledhjes së kësaj takse, ku në total parashikohet të arkëtohen 5.7 miliard lek. Ndikim në këtë performancë ka pasur rritja e sipërfaqeve ndërtimore, zhvillimi që ka marrë ky sektor, kryesisht në zonat bregdetare, si dhe rritja e numrit të transaksioneve. Peshën më të madhe në mbledhjen e kësaj takse ka Bashkia Tiranë, ndjekur nga bashkitë në zonat bregdetare dhe njësitë e tjera të mëdha. Qeveria planifikon përgatitjen e kadastrës fiskale dhe zbatimin e taksimit bazuar në vlerën e tregut për ndërtesat, duke filluar nga viti 2026, si dhe zbatimi i taksimit bazuar në vlerën e tregut për parcelat, duke filluar nga viti 2028. Duke përfshirë plotësimin e kuadrit ligjor dhe regulator. Finalizimin e sistemit informativ të kadastrës fiskale me ndërveprueshmërinë dhe integrimin me sistemet të tjera, duke adresuar kërkesat e personelit dhe ngritjen e kapaciteteve të burimeve njerëzore. Nga muaj janar dhe në muajin shtator të këtij viti, qytetarët, por edhe bizneset kanë shpenzuar 2.1 miliard lekë për siguruar pronat e tyre, ndërkohë që sipas të dhënave më të fundit të publikuara nga autoriteti mbi qytetarësi financiare, shifrat e këtij lloji sigurimi janë në zgjerim kohët e fundit. Nga janari deri në shtator të këtij viti, shqiptarët kanë sjellur të sigurojnë më tepër pronën e tyre. Të dhënat më të fundit nga autoriteti mbi qeverisjes financiare tregojnë se vlera e primeve të shkruara bruto dhe numri i kontratave të lidhura midis kompanive të sigurimit dhe qytetarëve ka pësuar një rritje të ndjeshme në këtë 9 mujor. Konkretisht, sigurimi nga zjarri dhe dëmtime të tjera në pronë nga kategoria jo jetës numëron gati 2.1 miliard lek prime të shkruara bruto, rreth 4.7% më shumë se në periudhën janar-shtator 2023. Ku të ardhurat që grumbulluan kompaninë nga kjo policë sigurimi ishin vetëm 2 miliard. Në portofolat e pronës përgjegjësive garancive të cilat gjatë periudhës janar-shtator 2024 siguruan mbi 3.1 miliard lek të ardhura në total, vendin e parë e zonë zjarri dhe dëmtime të tjera në pronë me rreth 68.8% të pasuar nga sigurimi përgjegjësisë së përgjithshme me 22.2% të totalit. Sigurimi pasurive të paluajtshme mund të përfshi sigurimin nga zjarri shkaktuar prej ndonjë aksidenti nga njerëzit, nga rrofeja, përmbytje, tërmetet apo edhe vjedhje e shtëpisë ose biznesit. Nga statistikat zyrtare rezulton se vëllimi i primeve të shkruara bruto në veprimtarinë jo jetës arriti në 16.8 miliard lek, duke shënuar një rritje në masën 7.24%, ndërkohë që numri i kontratave në sigurimin e jo jetës kapi shifrën 1 milion. Zhvillimi më tejshëm i sektorit të turizmit duhet që të bazohet në zhvillimin e strukturave hotelierë në gjithë vendin, ndërkohë që kryeja i shoqatës operatorëve turistik thotë se draft strategjia e turizmit duhet të përcaktojë këtë si një masë prioritare për sektorin e turizmit në Republikën e Shqipërisë. Fjalia që Shqipëria do vizitohet nga 14 milion shtetas të huaj në vitin 2024 duket se po zbehet muaj pas muaj. Edhe pse nisi me një ritëm shumë të mirë ku përgjatë muajve të parë të vitit rritja ishte gati me 50% në krahasim me muajt e kaluar, duket se vera solli një panoramë krejt tjetër. Fluksi i tremujorit parë lidheshe me lëvizjen e Kosovës mas heqjes vizave,
Kështu që besoj se ky do jetë trendi deri në fund vitit. Kryesisht me termat 45% e gjithë numërit të turistëve tuaj lëvizin në 3 muajt qershor gusht dhe gati 63% e gjithë turistëve lëvizin nga maj deri në shtator. Për të mirëmbajtur sektorin dhe për të rritur të ardhurat, zgjidhja pritet të jepet nga zgjerimi i strukturave akomoduese, ku edhe sipas draft strategjisë kombëtare të turizmit, fokusi veçantë pritet të jepet rritjes së numrit të shtretërve. Kështu që ne na nevojitet një revolucion për të krijuar strukturat, resortet dhe hotelet më dha për të përballuar fluksin e turistëve, të cilët kërkojnë pushime cilësore dhe paguajnë. Pak a shumë ky është trendi dhe edhe strategia e vitit 2024-2030, pak a shumë këtë ide ka. Pra, rritjen graduale të numrit kapacitetet akomoduese, po kryesisht zonave mixed use, pra zonat me përdorim të jo vetëm hotele, po themi, apo apartamente, po një kompleks, vila sigurisht luksoze, hotele me pesyje, por dhe jaktesh, restorante cilësor, etj. Si pas të dhënave nga Instat, zonat verore të vendit ka një rritje përsa i përket vizitueshmërisë nga pushuesit e huaj, duke bërë që shumë turistë preferojnë turizmin malor. Drejtuesit e organizatave të shoqërisë civile shohin si rrezik trajtimin e tyre ndaj sikur të ishin biznese, ndërkohë që nga ana tjetër ata kërkojnë miratimin e akteve nënligjore. Organizatat e shoqërisë civile po trajtohen si biznese për regjistrimin e pronarit përfitues, çka rrezikon aktivitetin normal të tyre në rast të penalizimit me gjoba. Gjatë rryezës mbi kontributin e sfidat e shoqërisë civile në Shqipëri, drejtoria ekzekutive e Komitetit Shqiptar të Helsinkit Erida Skëndaj ngriti disa shqetësime në drejtim të veprimtarisë së sektorit, që vinë si pasojë e legjislacionit aktual. Shqetësues është edhe fakti që organizatat ka një trend për të barazuar me bizneset. Nëse shohim ligjën për regjistrimin e pronarëve përfitues, ne jemi trajtohemi njësoj si bizneset. Nëse ne nuk regjistrojmë në kohë presidentin asamblesë, organit vendimtarse apo përfaqësuesin ligjor, kemi të njëjtat gjoba si bizneset, dhe ato janë gjoba të cilat nëse një organizatë do t'i merrte, duhet të mbyllte veprimtarinë e saj dhe të futej në borxh për t'i larë. Skëndaj kërkoi dhe plotësimin me akte nënligjore të ligjit për organizatat jo fitimprurse, pasi sipas saj ende po veprohet me aktet e vjetra. Po ndjekim dispozitat e ligjit të vjetër, po paguhet noteri, pra ende kemi burokraci dhe vështirësime edhe në pjesën e regjistrimit momentalisht, ndërkohë që ligji është imediat të rishikohet në frym konsultimi. Zëvendës ministri i drejtësisë Tedi Dobi tha se janë një sër masash që parashikohen të merren në vijim, duke konsideruar dhe rëndësinë e bashkëpunimit në kuadër të procesit të integrimit në Bashkimin Evropian. Ne tashmë kemi miratuar dhe udhëfysin për funksionet demokratike, ku ka një rol shumë në rëndësishëm shoqëria civile, 128 masa në total, ku një pjesë shumë madhe zënë roli shoqërisë civile dhe kemi disa fate goxha konkrete, goxha të afërta. Brënda 6 muajve të parë të vitit 2025 duhet bëhen ndryshime në Komitetin Kombëtar të Shoqërisë Civile. Kemi detyrimin dhe rritjen e ndërveprimit me shoqërinë civile gjatë procesit të integrimit. I pranishëm në aktivitet ishte edhe ambasadori mbretërisë së vendeve të ulta, i cili theksoi rëndësinë që ka shoqëria civile në drejtim të drejtave të njeriut. Roli i shoqërisë civile është thelbësor për monitorimin e të drejtave të njeriut dhe për të qenë zëri kritik, por jo vetëm në funksion negativ, për të propozuar, për të bërë korrigjime, për të rregulluar. Gjatë aktivitetit u prezantua dhe dokumenti politikave, kontributi dhe sfidat e shoqërisë civile në Shqipëri, teksa gjetjet konfirmuan shqetësimet që lidhen me perceptimin e një ngushtimi të hapësirës apo një mjedisi jo të mjaftueshëm mundësues për shoqërinë civile në vend. Kompania shtetërore Nomagaz në Maqedoninë e Veriut ka hapur një tender për 84 milion eurosh për ndërtimin e gazetës si 67 km që lidh vendin me Greqinë, ndërkohë që projekti mbështetet nga Banka Europiane për ndërtim dhe zhvillim.
Kompania shtetërore transmetimit të gazit natyror të Maqedonisë së Veriut, Romagaz, ka hapur një tender të ri prej 83.7 milion euro për ndërtimin e pjesës së saj të një ndërlidhësi të gazit me Greqinë, rreth një vit pas tenderit të parë, sipas një njoftimi të Prokurimit të Bashkimit Evropian. Projekti përfshin ndërtimin e një gazsjellësi 67, projekti përfshin ndërtimin e një gazsjellësi 67 kilometra dhe instalimin e objekteve shoqëruese, tregon njoftimi publikuar në Tender Electronic Daily. Detyra pritet të ketë kozgjati për 34 muajsh dhe afati fundit për dorëzimin e ofertave është data 20 nëntor. Tenderi i parë nisur në nëntor 2023 ka tërhequr 5 oferta, por procedura e tenderimit është dashur të përsëritet për shkak të një problemi teknik në thirrjen e parë. Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim tha më herët se do t'i japë Romagaz një kredi për 98.6 milion euro për punimet në tubacionin e ndërlidhësit të gazit natyror me Greqinë, si dhe për tubacionet e transmetimit që lidhin Gostivarin me Korçovën dhe Sveti Nikolën me Velesin. Në vitin 2021, qeveritë e Maqedonisë së Veriut dhe Greqisë nënshkruan një marrëveshje për ndërtimin e një interkonjeksioni ndërkufitar të gazit natyror. Maqedonia e Veriut nuk ka depozita të gazit natyror dhe mbështetet në importet nga Rusia të tranzituara përmes Bullgarisë, sipas një kontrate me Gazprom që do të skadojë në vitin 2030. Estonia është shteti me sistemin tatimor më konkurues në të gjithë Bashkimin Evropian me Mbretërinë e Bashkuar dhe Gjermaninë, që ka reflektuar në rritje sipas raportit publikuar së fundmi. Estonia është shteti me sistemin tatimor më konkurues në Evropë, ndërsa Britania e Madhe dhe Gjermania janë në rritje sipas një studimi të Fundacionit të Tatimeve. Instituti me bazë në SBA citon normat 20% mbi të ardhurat e korporatave dhe individuale në kryeqytetin e Estonisë, Tallinn, si dhe një taksë mbi pronën që shikon vlerën e tokës dhe jo investimet, pasi dha vendit Baltik pozicionin kryesor në botë për të 11-tin vit radhazi. Kapitali është shumë i lëvizshëm, bizneset mund të zgjidhin të investojnë në çdo vend botë për të gjetur normën më të lartë të kthimit, thuhet në raport, duke shtuar se kodet tatimore konkurruese dhe neutrale mund të nxisin rritje të qëndrueshme. Analiza shqyrton se cilat vende ofrojnë normat më të ulta marginale, por gjithashtu shqyrton veçori strukturore më të detajuara, të tilla si mundësia që sistemet tatimore të ndryshojnë sjelljen. Sipas të dhënave, tatimi mbi të ardhurat e korporatave është më i dëmshëm për ekonominë, megjithëse burimet alternative të ardhurave, të tilla si taksat mbi shitjet ose konsumin, mund të mbijen në mënyrë disproporcionale mbi të varfrit. Letonia mban vendin e dytë, ndërsa Çekia ra tre vende në renditjen vjetore pasi rritin normat e taksave të korporatave nga 19% në 21%. Shtetet si Gjermania dhe Britania e Madhe vlerësohen për ofrimin e të ardhurave më bujare për investimet e korporatave në pajisje. Italia ka sistemin tatimor më pa konkurrues në Evropë me Francën pranë saj. Roma kritikohet për tatimet e shumta të ndryshueshme të pronës dhe një bazë jashtëzakonisht të ngushtë të VSH-s. Raporti vjen ndërsa vendet kryesore evropiane luftojnë për të rritur ekonominë e tyre, por edhe për të rikuperuar financat publike, që u goditën fillimisht nga pandemia, më pas nga kriza e energjisë. Zvicra është antarësuar në iniciativën e Europiane të mbrojës së qiellit, një sistem që synon të krijojë pikërisht një sistem të unifikuar të mbrojtjes ajrore të gjithë bashkimit evropian. Zvicra ka nënshkruar marrëveshje me Iniciativën Evropiane të Mbrojtjes së Qiellit, një projekt që synon të ndërtojë një sistem të unifikuar të mbrojtjes ajrore dhe raketore në të gjithë Evropën. Sistemi u iniciua nga Gjermania pas pushtimit rus të Ukrainës dhe është krijuar për të lejuar vendet evropiane të blejnë sisteme mbrojtëse dhe të stërviten së bashku. Kreu i armatimeve Urs Loher nënshkroi deklaratën e pranimit duke bërë Zvicrën anëtarën e 15 të Sky Shield. Me pjesëmarrjen e saj, Zvicra po rrit mundësitë ndërkombëtare për bashkëpunim, pasi iniciativa mundëson koordinim më të mirë të projekteve të prokurimit, trajnimeve dhe aspekteve logjistike në fushën e mbrojtjes ajrore me bazë toksore, deklaroi qeveria vendase. Fokusi fillestar është në mbrojtjen ajrore me rreze të mesme me bazë toksore, megjithëse bashkëpunimi mund të pasojë në mbrojtjen ajrore me rreze të shkurtër dhe më të gjatë, tha qeveria. Projekti ka qenë objekt diskutimi në Zvicër me kritikët që thonë se përfshira e vendit bie ndesh me traditën zvicerane të neutralitetit, por qeveria sqaroi se projekti ishte në përputhje me statusin neutral të vendit, sepse ai nuk përmbante asnjë ndryshim dhe Zvicra ende mund të vendoste se ku të merrte pjesë dhe në çfarë mase. Zvicra gjithashtu do të ishte në gjendje të tërhiqte bashkëpunimin e saj nëse një antar i Sky Shield përfshihej në një luftë. Në fund të këtij edicioni, kujtoj se për më tepër informacion mund të klikoni edhe në faqen tonë të internetit skantv.al, ku do të gjeni gjithçka mbi ekonominë, banka, sigurimet, tregjet financiare të tjera. Gjithashtu mund të na gjeni edhe në Facebook, Instagram, YouTube dhe LinkedIn. Tu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë mirëpafshim.